الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Në dersin e javës së kaluame në xhamin e Parrucës folëm për disa argumente shumë interesante që kanë të bëjnë me madhështinë e surës El-Fatiha. Ditën e sotme inshallah taala do hedhim dritmi disa argumente shumë interesante për vlerën edhe pozitën e naltë të surës El-Baqara, për arsyeja që pason surën El-Fatiha. Surja El-Baqara, aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Surja El-Baqara, dhe këtë duhen me ndihmu të gjithë papreshtim, po sidomos gratë, që më pyesin shpesh herë që a ka ndonjë ajet ose a ka ndonjë sure ose ka ndonjë lutje për me largu gjind, për me largu shejtant, për ngushtimin e rrezikut, për këto temat, domethënë që kanë edhe frikën e tjerë e tjerë, fëmijët që qohen tremshëm natën, fëmijët që qajnë pa ndonjë sebeb. E jeni dhe të lexojmë së bashku argumentet me të cilat pejgamberi alayhi sallatu wasallam na tregon për madhështinë e surës El-Baqara. Edhe çka ka lidhje sura El-Baqara me këtë që un fola pak më përpara? Dëgjoni me vëmendje. E para është transmetuar se pejgamberi on alayhi sallatu wasallam ka urdhëruar dhe ka thënë: çdo gjë e ka një kulm. Çdo gjë e ka një kulm. Thotë edhe kulmi i Kur'anit është sura El-Baqara. Kulmi i Kur'anit, pra në tërsinë e tij, në përmbajtje, është sura El-Baqara. Tayyib. Thotë pastaj alayhi sallatu wasallam në vijim të këtij hadithi: "Man qara'aha fi baytihi laylan", ai që e lexon këtë sure në shtëpinë e tij një natë, e surja e gjatë, ku du të mu përkushtu, e në tjetë e gjatë, është dy gjyze e kusur, edhe, a i që e lezon surën El-Baqara në një natë, lem jetë khulli shëjtanu bejtë hu thëlethe lejalin, shëjtani nuk kam hy në shpinë e ti tre në, wa man kara aha në haran, edhe kush e lezon atë gjatë ditës, lem jetë khulli shëjtanu bejtë hu thëlethe të e jamin, shëjtani nuk kam hy në shpinë e ti tre ditë. Rësht. Pra, argumenti ma i mirë edhe nëzitja ma e mirë për me erujt shtëpinë tonë nga shejtani i mallkum, mos me na hyjë shejtani në shtëpi, është leximi i surës El-Baqara. Dhe po nëse kemi një fëmijë të smur ose kemi një fëmijë që nuk dim se çka ka, i kemi shkuar te mjeku, kemi pyetur gjithandaj edhe nuk ka zgjidhje për të tanë, thonë gjithçka është mirë, krejt mirë, analizat krejt, me e lexu surën El-Baqara. Jo, po nuk di me lexu surën El-Baqara. E ma e pak të me nes një për këty në aparateve, me za pak të ullët, me e venos për anti, edhe me uni surën El-Baqara në shpinë tonë. Ma e pak të, ma e pak të. Dhe më dhe nësot njërzit shkrihen të një gjuhë muzikë, sot njërzit shkrihen duke një gjuhë, duke pa filma, seriale, etjere, etjere. Ta i pëtan këtë kohë dhe tan këtë zedhë që e kemi për me pa seriale, me pa festivale, me pa konkurset të modës, konkurset të asaj, të këngës etj etj. Nuk e kemi këtë zell me ul, me mësu gjuhën e Kur'anit edhe me e lexu surën El-Baqara ose një pjesë të Kur'anit. Do të vantan këtë zell që e kemi për me humb kohë pafund, në për kafene, në për takime, në për ku diun anë këni. Nuk e kemi për me ul dhe me mësu atë që është më e rëndësishme se sa ta na këtë së bashku. E dyta, Hazreti Ebu Hurajra radiallahu anhu transmeton se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka urdhëruar dhe ka thënë: "La taj'alu buyutakum maqabir." Mos i bani shtëpitë tuaja varreza. "Inna ash-shaytana yafirru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratu al-Baqara." Shejtani yafir, largohet. Do të thënë ik me të katra, si i thon. Nga një shtëpi në të cilën lexohet sura El-Baqara. Ky nuk është argument se nuk lejohet me lexu Kur'an për shpirtin e të vdekunve. Kujdes. Ky nuk është argument se nuk lejohet me shku te vorri i babait apo vorri i dikujt prej të afërm me iknu një Yasin i Sherifa, një sure apo një bën një lutje për të. Kujdes. Patjetër. Por i ka krahasuar shtëpitë me varrezat, pra ku nuk ka jetë. Tamë? Për shkak se në shtëpitë tona nuk lexohet sura El-Baqara. Do thotë, nëse doni me largu shejtanin nga shtëpia, lexo sura El-Baqara. Lezoj surën El-Baqara.
transmeton Hazreti Usaid ibn Khudair radiallahu anhu erdhi një ditë tek pejgamberi alayhi salatu wasalam edhe i tha: Ya Rasulullah, o i dërguari i Allahut, ndërkohë që po lexoja natën surën Al-Baqara, ndëgjova një lëvizje mbrapa shtëpisë time. Pra mund këtë kenë ai në bashën e tij aty në safallëkun e saj, këy parasysh duke lexuar surën Al-Baqara, qetësi natë. Para 15 shekuj, shkej parasysh nuk ka kenë kjo lëvizje sot me zhurmë, sot me qetësi, rahati. Thot po lexoja surën Al-Baqara dhe ndëgjova mbas shtëpinët lëvizje. Thot mendova se është kali im. Edhe usola. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam: Iqra aba atik. Do të thonë lexo, vazhdo, na trego, do të thonë vazhdo leximin e surës Al-Baqara dhe hajde na trego çka ka ndodhur me ty. Thot un usola edhe pash një sidrit të varun ndërmjet qiellit edhe tokës. Pejgamberi alayhi salatu wasalam i thoshte: Lexo, lexo e ba'atik, do të thonë hajde vazhdo, na trego. Pra edhe lexo dhe na trego çka ka ndodhur me ty. I thash: Ja Rasulullah, un kur e pash këtë pamje, nuk mujta më me vazhdu. Do thonë mu lidh leximi. Sa Rasulullahu alayhi salatu wasalam: Tilka al-mala'ikatu, ato ishin melek që zbresin kur lexohet sura Al-Baqara. Amma innaka law madaita la ra'aita al-ajaib. Po të kishe vazhdu, kishe pa çudira. Ju kanë qenë të zbrit me lek bre? Kanë qenë të ardhë me lek që zbresin kur lexohet sura Al-Baqara. Dhe aty ku zbresin me lek, ikin gjinte dhe ik shejtani. Prandaj lexoni surën Al-Baqara. E po thonë nuk mundem me lexu tan, po nisë me lexoje, nisë edhe lexoje. E më e pak të lexo dy surat e fundit, siç na ka porosit pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe suneti i tij. Me e mbyll natën me leximin e dy ajeteve të fundit të surës Al-Baqara, Amen ar-Rasul, që i lexojmë edhe ashtynet i pejgamberit me i lexuar edhe në namazin e Yatsis. Dhe mbrenda surës Al-Baqara është ajeti Kursi, që është ajeti më i rëndësishëm dhe më i mallnueshëm i Kur'anit famullar. Ubay ibn Ka'b radiallahu anhu thotë: Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, më thirrë një ditë dhe më tha: Ja Ebul Munzir, o baba i Munzirit, se kështu thirrën muslimanët e arabët, jo me emër drejt për drejt, po o baba i filanit. Pejgamberi on, kush është? Është Ebul Qasim, baba i Kasimit alayhi salatu wasalam. Tha: O Ebul Munzir, a e din ti se e cili ajet në librin që ke me vete, pra në Kur'anin familart, është ma i mallnueshmi? A di cili është ajeti ma i mallnueshmi i Kur'anit? Unë tha me njëherë, i thash: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. U përgjigja, se dikush e din përgjigjen, më thot: I më thuj ja Rasulullah, se do më ndihmë për pejgamberit. Unë u përgjigja, i thash: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sa fadaraba fi sadri, më ra gjoksit. Pra si dikur si të me përkdhel, dikë në të me marë me të mirë, dhe si, a ke i prasysh, atë më rajoksit, edhe më tha: Lijehni ke l'ilmu e bel mundhir, dhe më than, ilumi ti për dijen tane, e vërtet ashtë ajo që the, ilumi ti për dijen tane, hadithin e të transmeton Imam Muslimi. Tek Hazreti Ebu Hurera, ka një transmetim, ku thuhet se pejgamberi alayhi salatu wasalam, ka urnu dhe ka than, çdo gjë e ka një kulm, dhe kulmi i Kur'anit është suraja Al-Baqara, hadithi që e përmendëm pak më përpara, dhe në të është një ajet që është Sayyidatu Ayil Quran, pra që është ajka e ajeteve të Kur'anit. Pra kulmi i Kur'anit suraja Al-Baqara, edhe ajka e surës Al-Baqara dhe krejt Kur'anit, ajeti Kursia, hadithi Imam Tirmidhiut. Në një transmetim të Imam Hakimit ka thënë, ka shtu dhe këtë pjesë, pra këtë pjesë të hadithit, që sura Al-Baqara në të gjendit ajka e ajeteve të Kur'anit, nuk lexohet në një shtëpi ku ka shejtan, përveç se ai del prej saj. Lexoni ajeti Kursin, o të dashur, lexoni ajeti Kursin. E më e pakta 5 herë në ditë
është sunet i pejgamberit alayhi salatu wasalam e lexuar ajetin kursin mas çdo namazit. Yani sa dalim prej xhamis edhe nuk i bëjmë virdet, lexojmë pra ajetin kursin, se na ndihmon me e largu shejtanin nga mesi jon. Edhe për fund, ky hadith që na intereson të gjithëve, edhe nanave në veçanti, transmetohet nga Hazreti Ubej ibn Ka'b radiallahu anhu, e thotë, kishim në oborrin e shtëpis një trin, ku vendosnim hurmat. Kërë pasu trinat e në tha fish të kumët e shute ma. Thotë edhe shpesh herë, dhe me thanë, shkoshim me fjetë dhe në nesërmen shifra se janë paksu hurmat, si me i pa marrë dikush ato. Mirë po, në ishim njërë që kishte amanet në mesin tonë, nuk vjedhë të kush, subhana dhe, mur kush i ka prek hurmat, mos i ka marrë në i fmi, po s'ka, ki parasysh, thot edhe mungonin hurmat, s'kishte, dhe me thanë, si kur i ka prek dikush. Thot edhe një natë prej netve, na i taroje, kur, pash një si kafshë u afru afër hurmave dhe po merrte prej tyne. Thot u habita nga forma asaj kafshe. U afrova dhe i dhash selam, i thash selam aleikum. Ajo ma ktheu selam, i tha aleikum selam. I thash, ore ai e gjin apo i njeri ti? Se do në dhe zemër kjo, nuk e bën gjithkush këtë. Do në zemër, e muslimani e ka zemrën, e vle ti e gjin le ti et. Shejtani vetë ti et, çu bade më thon. Ti ke Kur'an me vete. I thash, a je gjin apo je njeri ti? Tha, jam gjin. I thash, ma jep dorën. Tha, ma dha dorën dhe ishte si putra e qenit edhe ma toqimet e ti. Jeni si putrë qenit. Edhe thash, ha dha khalqul gjin. Thash, kjo është forma e gjinve. Më tha, të gjithë gjind e din se nuk ka në mesin e tyre ma të forse sa unë. Ju tha kjo gjinin që kishte arme i marë hurmat. Kretë gjinë të din, se nuk ka në mesin e tyre ma të forë se sa unë. I thash, po pse i duke e bank të veprim, dhe përnë, pse kjo arme vjell hurma për e met? Tha, kam mësu se ti je prej aty në personave që je për sadaka në vazhdimësi. Edhe unë pata dëshirë me marë nga ushimi jotë. Se është ushimi pasër, dhe më thënë. I thash, me qëfar mund të ruhemi ne dhe mund të mbrohemi nga soj i juaj, dhe me thanë, si mund të mbrohen njerëzit prej gjindve, edhe nga liksia e tyne, tha, ajeti kursia, ajeti kursia, ma ajeti kursin, thot, e lash dhe u largohu, këtë e, a i kanë pun të eme, me qëfar mund të mbrohemi prej jush, pra prej gjindve, tha, me ajeti kursin, thot, edhe u largohu, u kry punët, dhe me thanë, dhe të nesërmen shkohet tek pejgamberi alayhi salatu wasalam e lajmërova dhe tha sallallahu alayhi wasallam sadaqa al-khabith. Tha të vërtetën ka thënë i poshtrit të thush. Khabith do të thani fulliçt. Të vërtetën ka thënë. Tamam. Fa doni me rujt shtëpit nga mungesa e riskut, doni me rujt shtëpit dhe fëmit nga shejtani, nga ato që bajnë sihre nga gjind, lexoni surën El-Baqara. Në një shpiku lexohet surën El-Baqara, nuk arrin me depërtu as magjistarët, as gjind, as shejtanët dhe as gjën e keqe. Allahu na rujt nga e keqja dhe ligësia e gjindve dhe e njerëzve. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.